Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në Studio Plus. Ne takohemi së bashku si çdo të han me një të ftuar. Këtë herë un kam kënaqësinë të ftoj një mik të veçantë, i cili vjen për herë të parë në Studio Plus. Pse themi veçantë? Për vetë kontributin që ka dhënë në një fushë të caktuar. Ne do të flasim për arsimin dhe un kam kënaqësinë të prezantoj sonte si të ftuar profesor Petraq Panajoti, i cili vjen pas një përvoje shumë të gjatë në arsim. Do të flasim pikërisht për arsimin, çfarë po ndodh me arsimin sot. Si shihen zhvillimet e fundit në arsim, këtë herë me syrin e një specialisti, i cili e ka provuar të japë mësim në dy kohë, përpara 90-s dhe pas 90-s. Zoti Petraq, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Studio Plus. Unë ju falenderoj që ishit i gatshëm dhe pranuat ftesën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Unë e thash edhe pak më parë, juve vini nga një përvojë gjatë, keni përfunduar studimet në 74-ën dhe i takon gati-gati një gjysmë shekulli mësimdhënie, pa pak. Po unë kam qef ta rumbullakos një gjysmë shekulli. E në këtë drejtim, jo vetëm për shkak të eksperiencës, por dhe për shkak të asaj që ju keni rezatuar, keni dhënë gjatë gjithë këtyre viteve, unë do doja të ndaja me ju disa mendime, pse jo disa shqetësime, të cilat bëhen objekt edhe i bisedave tona të përditshme. Pasi kur themi arsim, kuptohet që është një situatë prekshme për gjithë. Atëherë, që të hyjmë drejtë në temë, si e shihni arsimin sot? Arsimi në Shqipëri ka kaluar tre faza, për mendimin tim. Të tjerë dhe të gjykojnë. Faza e parë është kur brezi i parë i gjyshëve të mi u thanë fëmijëve të tyre, shkoni dhe të bëni njerëz. Faza e dytë është, kur brezi i dytë ta që u bën njerëz, u thanë fëmijëve të tyre që shko dhe të bëhesh njeri. Faza e tretë, që jemi sot, është shko dhe të marrësh një diplomë. Ndryshimi është i madh. Dhe nga se vjen kjo? Në qoftë se ne shohim, për shembull, rolin e mësuesit sot, në lidhje me marrëdhëniet me nxënësit. Gjithë qëllimi i tyre, është që t'japin njohurit. Po këto njohurit i kenë për të zbatuar, jo ti memorizojnë, se të tila janë bërë dhe tekstet për cilat do flasim më vonë. Dhe kjo gjë duhet pasur parasysh se me këto njohuri të përmbledhura, të memorizuara që themon, janë një armë për arsimin. Arsimi është armë. Edhe ja lënë duart një tjetrit, që s'dije si do t'a përdori. Prandaj formimi i tyre, baza e tyre, është mësuesi. Edhe jo vetëm teksti. Jashtë tekstit ne duhet dalim. Do më nëzënë se duhet të ngarkohet pak. Sepse në qopë se ne do të shikojmë, ka gjëra thjesht empirike, të cilat nuk nxisin arsyetimin e nxënësit. Dhe rrjedhimisht, për këto, do të bëjë një punë e madhe, mësuesi duhet të jetë mbreti i klasës. Në çkupti mbreti, se mbreti nuk është nga ata që flet shumë. Duhet lënë nxënësit të flasin më shumë. Mbreti është ai që vë të tjerët në punë. Domethënë, duke vënë të tjerët në punë, atëre, këtu do të fitojmë diçka. Edhe na, nxënësit. Dhe baza e këtyre pasaj, do të shifet të rezultati. Se çfarë do të fitojmë nga këta? Në këtë periudhë që jemi, ndoshta dhe teknologjia, por baza, suksesi është ku e çfleton. Nuk është ajo copa e xhamit. E po duket, duket sikur ajo copa e xhamit që kemi përpara që e kam edhe unë tani në këto momente, duket sikur ajo e ka zëvendësuar pak edhe e ka thjeshtuar punën, po edhe e ka zëvendësuar librin. Është vështirë. Është tjetër kënaqësi. Patjetër kënaqësia. Është tjetër kënaqësia e librit. Pse? Sepse në libër mësuesi që e ka edhe duhet ta zhvilloj atë, duhet të ketë një thes me pyetje pse. Po njëkohësisht duhet të marrë një thes me pyetje se pse. Gjegje xhami nuk t'i jep.
Pastaj edhe perceptimi për xhamin, profesor. Xhami të krijoni dhe ftohtësisë të akullit. Qartë. Ngrirje. Ngrirje. Krijohet edhe distanca pastaj. Njëkohësisht duhet që edhe në aktivitetet. Për shembull, shojmë në përshkolla, kam aktivitete kulturore, fizikulturë, edhe letërsi ndonjëherë. Nuk kemi pa një aktivitet shkencor. Duhet një aktivitet shkencor. Jo duhet një, po duhet disa të bëhen. Pse të përgatitën për të ardhmen? Për çfarë duhet profili tje? Pikërisht në këtë drejtim. Profesor, okay. E thash edhe pak më parë që i keni provuar për një kohë të gjatë të dyja mësim dhe në dy periudat. Tani, të vemi tek ndryshimet. Jo për të ullur njerën dhe për të njerën. Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë, nuk është ky qëllimi i bisedës sonë. Por, e meta që është, që flasim edhe për arsimin, është kjo, sepse sa e që ndërrohen, qoftë edhe drejtuesit arsimit, ose të tjera, të tjera, ne i fshijmë të parat. Ndërkohë që ka shumë të mira, për shembull. Atëre kanë qenë shumë të mira marrëdhëniet prind mësues nxënës. Sot prindi është bërë më i vështirë sa nxënësi. Në ç kuptim? Fjet kërkon not. Nuk kërkon dijen, morë të mësoj dalë. Do ta çoj këtu, nuk duhet nota. Kjo është e drejtë. Dhe kjo mendoni e ka dëmtuar arsimin? E ka dëmtuar arsimin, patjetër. Ka. Tjetër. Po bëj krasimin me ato që nuk bëjnë sot. Dikur, mblidheshim mësuesve matematikës, fizikës, dhe diskutonin kapitull si do jepen. Për shembull, unë kam punuar, kam pas fatin e mirë, punoja me mësues shembullor, autor tekstesh në Berat, Pavlo Saçiun, Sherif Bashën. Dhe i diskutonim dhe merrnim mendimet, edhe ata nga ne, sa do që ne ishim mësues të rinj. Sa tërë ishte parimi edhe në kasollën më të varfër, futu se do të nxjerrësh diçka të mirë. Këto gjëra, do të thënë, fora për këto të tjerë. Njëkohësisht, ishin edhe në lidhje me tekstet. Tekstet, dojnë për më vonë tekstet. Jo, edhe ti prekim, profesor, nuk ka asë edhe problem. Tekstet kanë qenë kërësisht, jo, për tekstet thashtë që do flasë më vonë, sepse do t'i krasoj. Po, le t'i krasojmë që tani. Në rregull. Në qofë se ne marim tekstet, për shumë të 5-10. Po. Të botimeve të fundit që janë aktualisht në... Po e përzijem bisedë. Janë aktualisht në qarkullim. Në qofë se marim, për shumë, librin e 5-10. Unë po i marim dhe të 11-12, se të... Në ndërqarës nuk e një programin, mos të dhe shumë. Ata kanë atë dhe të pasqyra i lëndës, kanë kuadratet. Një kuadrat është i kujtë që thotë është për nivelin e ullët, për nivelin mesatar dhe për nivelin të lartë. Unë po marrë të nivelin të lartë, që është një kuadrat jeshilë. Dhe marim edhe krahasojmë temat. Temat janë bërë dikur, në klasën e 6. Thyesat, veprimet me thyese, këto gjëra bëhen. Në qofë se e bën krahasimin, do të shohim që është le për dëshiruar. Arsimi nuk është biznes, po bëj arsimi biznes mëroj. Mëroj. Kështu që në lidhje me temat, përveç se ato që janë bërë në klasën e 6, kam edhe... Po, kam dhe, e pasqyron dhe libri. Po. E pasqyron dhe libri, ka dhe për kufizimet gabuar. Klasë për matematikën, po, tjera, po. Nuk e di. Unë po marrë një shembull, ndër të shumëtët, një. Për kufizimin e rrethit të vendit gjeometrik. Thot një pik, në rrethi që është janë barazguar pika nga i pik. Po jo mund të jetë konë. Nuk do të planë një fare, për kufizimin është i gabuar. Po. Atëherë duke transmituar mësuesi, konceptin e gabuar, është jo gjë e mirë. Pa tjetër. Jo gjë e mirë. Gjë që, ose për shembull jepet nuk gjen një fjalë teorem. Teorem për të vërtetuar. Si që ishte në kohën tonë, jo, teorema e Pitagorës, po thëmë. Po, nuk e ka. Ose teorem e sinusit, teorem e kosinusit. A je vetë në formule dhe e lë në mes.
E lën mes. Atëherë, ç'të them? Kur nuk ka asnjë vërtetim, se fundi fundit problemi që do japim do jetë për të vërtetuar. Flas për matematikën, për tjerat, nuk e di. Nuk e jo. Kështu që duke parë këto, nuk nxjerrim nxënësit të formuar. Unë mora problemin e matematikës. Po, mund tjetë edhe kimia, tjerë, nuk e di. Këto gjëra e dëmtojnë, po e dëmtojnë rëndë. Pse? Sepse fundit, kur thashim mësues ishë mbreti, ka shkum si dhe drase zezë. Këtu do t'japi një horit. Apo ja? Po, pa tjetë përësëm. Aji është. Mbreti. Shkum si dhe drase zezë, spjegoj. Mësues, jo mësim dhanë, se pa dhe mësimin, së është nevoja. Së është nevoja. Sepse në zasit mund i thuash që mere lexoje. Ka dhe plot kështu. Autodidakt. Autodidakti është në zënës i mirë, se mësën përvejt e tia, po është mësus i keqë, se do t'i o thot tjerve. Në mos qofshe i gabuar. Nuk je i gabuar iqë. Ne e lam bisedën pak më parë, kur ju thatë që janë prindrit sot më të vështirë nga nxënësit. Po, unë duhet të bëj një pyetje. Po, nxënësit, sa të vështirë ju duken sot, në krahasim me ata nxënësit atyre? Ose edhe në krahasim me duke parë ecurinë e kohës? Kam një përshtypje, profesor, dhe nuk është vetëm e imja, po duket sikur është një opinion. Nxënësi ka shumë herë më tepër të drejta. Nuk jam kundër të drejtave të fëmijës, absolutisht, kuptohemi. Po flasim për një të mesme që duket se, për një balans që duket se është prishur në raportin mësues nxënës, ose në raportin e nxënësit me shkollën në përgjithësi. Kjo është e vërtet. Nxënësit dhe sot, vërtet për shumë dhe jepet në drejtë, por nuk i tregohen detyrat që ka. Dhe lind një indiferentizëm, qoftë kundrejt mësimit, qoftë kundrejt mësusit, qoftë edhe kundrejt përë. Kam pasur raste që kam qenë me prindër, edhe me nëzënës, që i kam thënë që nuk po paraqitet në regullë. Pse s'mësoni, thotë prindi, ku e diti, si s'mësoj unë. Ma s'folë këshu i kam thënë në prindër, tak është tërhequr. Është e gjitha t'juve, i është dhe në më shumë të drejta. Prandaj, kjo duhet të mbulohet me punë. Qoftë nga ana e mësusit, qoftë nga ana e prindit, qoftë nga ana e vetë nxënësit. Ka dhe nxënës shumë të mirë. Pa tjetër, pa tjetër. Po flasim në përgjësi. Flasim në përgjësi. Po, nuk është që them ka nxënës shumë të mirë. Ne i klasë me 25 vetat kesh 3 nxënës të mirë. Kesh pak të 10, 50% punë. Në bazë të punës, do të arrijet. Sepse duhet edhe stimulimi i notës. Pse duhet nota? Sepse parajen ka ja 3 vjetë u vu një regjistër. Pa. Që ishin vetëm për të marë mungesat. Regjistër shtetin tasmë, është autoritetin. Po këthuje prapë si vjetë. Po këthuje prapë. Nota në regjistër, këthuje prapë. Nese, unë kam 6 muaj në pension. Pa. Pension të mbara se. Falinderit. Kështu që regjistri është mbreti, notat, për shembull, duhet jetë ka disa funksione që duhet të paraqisë mësuesi. Funksione kuptohet janë heshtje. Ka funksionin pedagogjik. Do më thënë se si duhet të sillesh në lidhje me notën, me komunikimin, me aftësia dhe mund të gabosh. Nuk jemi në peshore farmacie. Ka pasaj një funksion tjetër, që është edhe për prindin, funksion sinjalizus, e sinjalizoj. Do më dhe që nxënësi nuk po të arrinë në nivelin e dur. Ka dhe pasaj funksion administrativ, notan që delë në fund fare. Ajo e përfajson. Kështu që përveç këtyre, gjithdo mësues, përveç notës, duhet ketë fletore, një përveç, leqe tani është nga kuar shumë, po. Duhet këtë një fletorit morë shënimit për nxënësit, ku më qalon kë? Edhe unë jam dhe me ato që përveç teksteve, se vëmrej që tekstet kanë 10 ushtrime.
10 ushtrime. Në këto 10 ushtrime pa marrin për shembull gjeometri. Ja thjesht zëmësim. Është e vetmja, domethënë shikoni librat e të mesmës. Asnjë figurë nuk ka emërtim. Nuk ka emër. Edhe ka rregullin A, B, C, D, kundra krepësatit janë këndet pozitiv. Nuk është kota jo emërohet ti edhe figurën. Ose, ndërmjet tjera thot, shikoni vizën e kuqe, ndërkohë që atje s'ka asnjë vizë kuqe, janë tëra zeza. I përkthejmë keq tekstet, profesor, apo... Copy paste. Kjo është e gabuar, kjo teori alter tekstit. Copy paste. Bëjnë ata, kaq. Unë për tekstet, në qopë se do i futem edhe tekstet, unë jam që tekstit duhet unifikohet. Ndo sa mund thonë që kështu ka qenë pa jonde, ja, duhet unifikohet. E mesmja kjo, profilet këto. Edhe autorët e teksteve duhet t'jenë mësuesit me përvojë, natyrisht duhet t'kenë dhe udhëheqës shkencor. Edhe të bëhet teksti nga mësues. Berati ka eksperiencë mirë. Patjetër. Unë e thash, bravo Saçiu, autori i tekstit stereometrisë kam mësuar unë në vitin 70. Ose Sheri Basha, tekstin e kimisë. Kristofor Bamia, tekstin analizës matematike. Domethënë Berati ka. Nuk po them për Berati, po them për Shqipërinë. Duke unifikuar teksti, edhe kërkesa e llogarisës më e saktë. Në qoftë se duhet pasaj, atëherë dhe çdo shkollë mund të krijojë një bibliotekë të vetën sharp me ushtrimet për mësuesët, ose historinë, ose gjeografinë. Ore, bëhet historiku i shkollës, e bëjnë mësues të historisë. Po, mësues të matematikës, të fizikës, të bëjnë tekste me ushtrimet, i lënë bibliotekës shkollës. Është në një përvoj kjo, profesor, apo ju e keni si mendim të uajnë? Jo, kjo është përvoj. Është përvoj? Është përvoj. Për shumë në shumë shkolla, jashtë, bëhet kjo punë që thashun. Do me thënë, mësuesi i matematikës, bëjnë tekstin. Petraqi. Dhe teksti është i shkollës? Teksti është i shkollës. Dhe pasurohet bibliotekë e shkollës, dhe lidhe me ushtrimi. Natyrisht ushtrime që mund të shpretosh dhe literature, mund të bërë ndryshime të këtë. Jo si qishtë atëherë, bosht ideologjik, në matematikë. Pse dhe matematika kishte bosht ideologjik? Po. Unë, si nxënës, nuk e mbaj mend, po... Ta se mund, kishte realizimi bosht ideologjik në lëndë matematikës. Edhe qishte bosht ideologjik? Me qëfar kishte të bende, për kuriositet edhe të deleshikushtë? Kishte gjë ishte fasad, për shembull. Në bazë të vendimet të kongresit të XE, vendimi organizatës partisë, po, një tokë në formë paralelogrami, unë bëllë me grurë, që të rritë e rendimenti, më rrë, ja, këto ishin. Mi po, problema si problem, ishte matematike, kishte kleshka dhe veta, po ishte e mbushu me këta. Profesor, kemi ardhur sot në këtë kohë, dhe ju e thashe edhe më parë, jeni nga ata që i keni provuar këto ndryshime. Çfarë i mungon shkollës sot dhe çfarë i duhet shkollës sot, të themi? Mësuesi. Duhet mësuesi. Për mua. Mësuesi duhet jetë i lidhur, jo vetëm nga ana shkencore, që nuk diskutohet. Por mësuesi nuk duhet të ketë vetëm tekstin. Sepse mësuesi është, si të themun ty, gjithmonë i jep. Është një kovë që zbrazet, po ajo duhet mbushur. Mi po për ta mbushur, duhet lexosh literaturën. Ashtu është e drejtë. Edhe në kuptimi nuk është mbushësh kovën, mo të ndezësh flakën të tjetri, të ketë njohuritë, të di. Ajo është baza. Për mua është mësuesi. Po marrëdhëniet, po. Marrëdhëniet në arsim, si mund të ndryshojnë? Kam parasysh, jo vetëm thjesht marrëdhënien midis kolegëve, jo vetëm marrëdhënien midis nxënësve dhe mësuesve, po edhe marrëdhënien midis mësuesve dhe prindërve. Marrëdhënia me komunitetin, themi, është... Me prindërit që... Ju e quajtët problematike sot, po... Është problematike. Është problematike. Nuk them 100%. Po unë, do më thëmë, 28 vjetë në arsim, më ka ndodhur, rrasë e sidomos, kohë në këtë periudën e dytë, do të aqoj djalin në filandek, morë nuk është, do të aqoj në inxinjeri elektrike, morë shdobët në matematikë.
Juve mos ju duket çudi që ka gimnazist në bindë tabelën e shumëzimit. Kjo nuk është jo, profesor. Jo, po. Edhe pyes more, 9-4-16, po jeni vetëm? Pa kanë tabelën e gjejnë tabelën ato makinat llogaritse. Edhe një nga ato temat e vështira është dhe makina llogaritse, që ata e dinë më mirë se ne. Si edhe një herë profesor, nuk ju kuptova mirë, makina llogaritse është temë në temë nga ato me kuadratin jeshil që hyn tek temat e vështira. Këta se 10 e keni. Kurse në matur, për shembull, siç bëheshin brezi jon. Unë jam edhe i mendimit që siç i kanë kapitujt, do më thënë kanë pjesën e, po flasin për, me gjurën e thjeshtit kuptohet, algebrën, geometrinë, trigonometrinë, stërometrinë, që kishme analizë, geometrinë antike. Këtë janë përzirë në librë. Orët janë 4 orë. Pse mos bëhet si qishte? Orët të marrin të mirën. 2 orë kështu, 2 orë kështu, të hanë, të mërkurë. Kemi algebrë, të martë, të hejte, kemi geometri. Edhe i reshton temat, naturisht, flasë për tekstet tona, e këto, që të pusiten. Të pusiten, se për shemu këto tekstet, tjetër tekst bërë një shkollë X, tjetër tekst Y. Mirë, po kjo temë... Në fund, futen të gjithë në provimin e maturës shtetërore? Po, jo, prit, do të rari dhe atje. Marim të tekstet. Edhe këto tema je ka semestrin e dytë. Mirë, po, i transferohet. Këtu se ka bërej. Atje e ka bërë semestrin e parë, në më dhe këj i këm pa një kapitull komplet. Kurse në lidhe me provimet, je thatë, unë e në provimet do të bërë në shkollë. Si qishte? Pse? Gjemi, pse? Është më objektivit, më ka objektivitet. Keni... Nuk mund t'i vë unë në zënsit që e di që është i gjashës, t'i vë 8, 9, 10. Se e di se sa ka. Unë kam në zënës, që ju njini, pa nuk po e them, ka 2 vjetë që studion në Amerikë. Në klasa matematike. Këtu mori 9. 9 mori dhe i që thash 9-4-6 mori. Do më thënë, ideja është këtu që nëse që e donë sistemi i maturës shtetërore në një pikë të vetme, atëherë dhe vlerësimet e nxënësve janë jo objektive. Jo objektive. Pse? I thua do të gjë? Urdo. Jam kundër atyre tezave që bëhen me rrëfime, me qarkime. Mund t'i hapësh 4 problema, si që bënim neve kur marohen maturë 70-ën. 4 problema kontrolojë gjithë lëndën, 4 ishin. Ta një 60. Këtë, cënë, këtë, dërë dhe thonej. Se shte, nuk është. Do më nuk fitojmë, unë basë. Ky është mendimi tim, nuk e di. Po atjetër, kurse ne prindrit kemi një detyrë të vështirë sot me fëmijët, të mos u themi shko merr diplomën. A thash që në fillim? Sepse, sa ka me diplomë? More, një jetë duhet o të bësh, o të mos bësh. Që të bësh i saktë. Natyrisht do kesh më tepër probleme, se fjen e gjatë të barit e rreth më shumë mera, za ata që janë bosh, pastaj është tjetër gjë. Profesor, në mbyllje të bisedës, jo thjesht mesazh, po mendimin tuaj për të vënë pikën mbi, për arsimin, për marrëdhëniet, për tekstet, për gjithçka. Ngjeret shumë punë. Duhet punë. Mësuesi, teksti, prindi. Kjo është mesazhi i tij. Që urdhëro. Jo, vazhdo. Që të kemi rezultat. Mos është puna që të kënaqemi, domethënë. Po. E tha, përmendesh, e bësh. Cila është qëllimi? Cili është qëllimi i shkollës? Qëllimi i shkollës të bëhesh, të japësh. Nuk është diploma, e letra është kotë. Mos kemi edhe një pasqyrim, se tani pyetja sjell pyetjen, situata sjell situatën. Mos kemi edhe një pasqyrim të përgjithshëm të problematikave sociale, shoqërore, familjare në shkollë sot. Dhe niveli shkollës është ky, niveli marrëdhënies është ky. Pse është në një farë mënyrë dhe reflektim i problematikave shoqërore dhe familjare? Natyrisht.
Për shembull, prandaj thash mësuesi është baza. Duhet të di kush është nëse ka nxënës me probleme familjare. Të cilët ne unë për shembull kam pasur raste që kam marrë vesh rastësisht, nuk kam pasur klasë kushtëri. Po kam bërë pasaj që ai duhet ndihmuar. Ishte i çorientuar. Dhe puna që duhet të bëj me mësuesi kujdestar, me prindin, është baza për historinë e shkollës. Teksti është kryesori. Pa patjetër. Teksti është kryesori. Ju thatë profesor që mësuesi duhet të ketë shënime për nxënësit e tjerë atje. Po. Gjë që kam bërë unë. E keni bërë ju, po mësuesi sot mbar shumë shënime. Po ato duhet e di. Ato duhet mësuesi ka punë me nxënësin. Mësuesi sot duke sigur është kthyer në një burokrati dhe që plotson shkresat. Unë kam bosh të bie aty listën e emrorëve të nxënësve me notat dhe me shënimet që kam bërë më tej që nga 74. Të çdo viti. I keni? Po. Tre fjalë. Këtu duhet pyetur. Kjo ka këtë problem. I një. Që nga 74 deri në 22-shin. Më shkurt që dolem pension. Profesor, unë ju falenderoj që ishit pjesë e Studio Plus, që ndat këto mendime të vëra dhe sigurisht ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit dhe juve për ftesën. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu Studio Plus, folëm për arsimin, për marrëdhëniet në arsim, ishim me mësuesin tashmë në pension, zotin Petraq Panajoti. Bashkë miru pafshim.